Missioni diplomatiche pace dhe zhvillim, sot nderon me titujt misionar pace dhe këshilltar nderi i misionit diplomatik pace dhe zhvillim dhe i strukturave tona analoge në shtetet e bashkuara të Amerikës, si misionit diplomatik amerikan, trupa diplomatike botërore dhe plot institucionet të tjera që punojnë për pace edhe dërvishin Shefqet Duraku. Të qeni dërvish, do të thotë që në rrugën e mundimit, në rrugën e sakrificës, për të ndriçuar dhe për të bërë një personalitet i lartë, i fesë, si që është tashmë edhe shehu. Por që të arrish në atë shkallë, do të thotë që të punosh më shumë, do të thotë të sakrifikosh më shumë, pra për ditë, për natë, gjatë gjithë kohës do të thotë të jesh misionar pace, të jesh njëri sakrificave në raport me veten, në raport me familjen, fisin, por në radhë parë në raport me komunitetin që të beson, që të ka besuar këtë udhë hyjnore, si dhe në raport me institucionin të qenë në fësakt. Shefqet Duraku është një djalë që ishtë futur me pasion rrugës për të qënë njëri i Zotit dhe besojmë që ndërsa ka një udhëheqës shpirtëror si Sheh Kujtim Popaj, do arri në atë finale që ka si program të vetë, si objektiv të vetë. Dhe të tilë përfaqësues janë vlerat të shtuara të misionit ton në raport edhe me religionet e tjera që kemi. Ne ndër vite kemi vlerësuar figurat dhe nivellet të ndryshme misionarës pace të religioneve dhe mendoj që edhe Shefqet Duraku e meriton që tjetë një vlerë për pace dhe prosperitet në radhët e misionit tonë. Atëherë, mendoj që të kalojmë në ceremoni dhe gjatë ceremonisë do të plotësojmë civin dhe vlerat e tij si misionar pace. Atëherë, misionari i paces, Shefqet Duraku, është një djalë që aspiron për vlerat hyjnore, për vlerat e Zotit dhe për krah personalitetit të ti, i cili është udhëheqës i ti shpirtëror, Sheh Kujtim Popaj, besoj që do të arri, e theksoj edhe njëherë, objektivat për të qënë edhe ky djaliri, një njeri hyjnor në shërbim të komunitetit, në shërbim të besimit, në shërbim të Zotit dhe të vlerave hyjnore gjithandej. Ftoj doktor Amit Ismaili për të dorëzuar formatin protokollar të diplomës si misionar pace dhe këshilltar nderi i misionit tonë. Amit Ismaili. Kam nderin që pjesë pare të marrë pjesë në këtë solemnitet këtë dhe kënaqësia ime është që një personalitet si që duket po ashtu edhe personalitet i ri të për pjesë e strukturave të misionit diplomatik paqë dhe prosperitet. Unë do thoja se javlen, unë jam disa vite në këtë mision dhe me pak punë dhe me ndim shumë të madhe nga misioni, nga strukturat, kam arrit disa punë të bëj për komunitetet, për paqen,
dhe ua besoj edhe juve këtë. Besoni në veten dhe besoni në misionin dhe unë besoj pastaj se shumë shpejt do të arrijnë në vlera ndryshe. Faleminderit shumë. Faleminderit doktor Helmut Smiley. Formatin zyrtar të diplomave, të diplomës si misionar pagje dhe këshilltar nderi dhe të letrës së falënderimit të institucioneve tona, dëshiroj të dorëzoj doktor Kristo Gogji. Doktor Kristo. Më vjen mirë, sepse si Bektashin, unë kam bindjen time, si Bektashin të janë raca më originale shqiptare këtu dhe në mijëra vjeçarë, dhe më thënë të pa diskutueshëm të pak në 4-5 mijë vjeçarë. Europian, shqiptar, të pa diskutueshëm. Dhe prandaj kam këtë kënaqësi që edhe t'ja lexoj ashtu si që ka nderin gjuha e ambasadorit Holbrook, që e la këtu dhurat për Shqiprin dhe t'a qoj më lartë i nderuari guvernator Shefki Hysa. This honorary degree subscribed from the hand of Dr. Shefki Hysa, Governor, and the hand of Honorary Chairman of Diplomatic Mission, Peace and Prosperity, Ambassador Professor Dr. Madhu Krishan. With the decision of the Board of Directors of this lobbying mission, with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of culture, civilization, theology, religion, peace, prosperity and humanity, for the inspiration of the social coexistence, of the inter-religious coexistence and inter-community peace, as a religious dervish of Teche, Belacerke, Rahovets, Kosovo, as an Albanian Muslim dervish in Rahovets, Kosovo, as a Muslim theologian, as a civil society leader in Balkan, and remarkable philanthropist, as a world peace missionary, as a honorary advisor of DMPP, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity, is dedicated. The title of missionary of peace is given the deserved title of honorary advisor of diplomatic mission, peace and prosperity. God bless the world peace missionary. Shefqet Duraku. Carissimo, possiamo dire che quando uno fa parte di un'associazione di pace si diventa fratelli. Ma mund të themi me plot goj që kur dikush bën pjesë në një organizatë paqeje, patjetër që bëhen vëllezër. Fratello, essere fratello significa fa parte della stessa famiglia. E normalisht që ti jesh vëlla do të thotë ti jesh pjesë të njëjtës familje. E noi siamo diventati una famiglia. Dhe ne tashmë jemi një familje. Ecco perché benvenuto nella nostra famiglia. Ndaj dhe të themi plot goj, mirë se erdhe në familjen tonë. La nostra casa è la vostra casa. Shtëpia jonë, shtëpia juaj. E la nostra casa diventerà un segno nel mondo per essere segno a tutti coloro che hanno paura della guerra, delle pestilenze, delle malattie. Noi siamo lì. Shpia jon do jetë një shenj për t'i dhënë njerëzimit atë mbrojtje dhe atë shpresë dhe për t'i thënë që jemi këtu kurdo që ka përplasje dhe mos kuptime. Benvenuto e rappresenti la nostra famiglia nel mondo. Faleminderit dhe e përfaqësoj që mender familjen tonë në botë. Thank you, Gino. Shë, edhe ju një fjalë për dërvishin? Dërvish, na këtu erdhëm për paqe, besoj që edhe ti do të jesh një veprimtar për këtë fushën e paqes. Patjetër. Të uroj sukses. Faleminderit shumë. Sporti i falenderoj krejt ata që kanë gjetë kohën që e kanë ardhur neve dhe e falenderoj më sportit ty dhe misionin që ne kam përshtet deri këtu. Prima di tutto vi voglio ringraziare tutti voi presenti e per di più il nostro governatore
Sono contento, credo. Grazie a tutti voi, vi ringrazio da cuore. Vieni a salvare.